Zbuluan detajet e rënda nga infektimi me koronavirus. Pipero paralajmëron qytetarët. Nëse rini në këto vende, duhet të keni kujdes. Pandemia e koronavirusit ka shumë të panjohura, por sa i përket infektimit nga ky virus, mjeku Pëllum Pipero sqaroi se personat që qëndrojnë më gjatë në një ambient me njerëz të infektuar, sëmuren më rënd ndaj dhe përdorimi i maskës në këto ambiente publike është i domosdoshëm. Ky virus, ndryshe nga të tjerët, varet nga rëndesa që shkakton si sëmundje, nga koha e ekspozimit ndaj virusit. Sa më shumë të ekspozohesh në një ambient të infektuar me njerëz, aq më rënd sëmuresh. Koha e ekspozimit ndaj virusit është shumë e rëndësishme. Mosha është shumë e rëndësishme. Të sëmurët kronik janë shumë të rëndësishëm. Prandaj mund t'ju them që kjo pandemi na ka dhënë mësime që do të mbeten në histori, tha mjeku Pipero. Mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton në YouTube, Jeto Shëndetshëm.